Zë vendësimi i grupit hidroksil në acide karboksilike nga grupe tjera funksionale në jep klas të ndryshme të komponimeve organike të përshkruara së bashku si derivate funksionale të acideve karboksilike. Të gjitha derivatet e grupeve karboksilike përveç nitrileve kanë tipare të përbashkëta strukturore. Ato përmbajnë një zëvendësues ose substituent të quajtur zëvendësuesi acil apo grupi acil. Një grup acil e merr emrin e grupit karboksilik prej të cilit ka prejardhjen. Mbaresa IK në emrin e acidit zëvendësohet me mbaresën IL. Për shembull, acidi zëvendësues që rrjedh nga acidi etanoik quhet etanoil. Nga acidi propanoik quhet propanoil e tjerë. Acil halogenuret, siç është kloruri etanoil, përmban atom të klorit të lidhur me karbon-karbonoil. Acidet anhidrike përmbajnë dy grupe acil të bashkuara nga atomi oksigjenit. Në estere, zëvendësuesit alkoksi RO formojnë një lidhje me atomin karbon-karbonoil. Në amide, atomi karbonit karbonoil formon një lidhje me një atom azoti. Vini re se aldehide dhe ketonet nuk janë derivate funksionale të acideve karboksilike, edhe pse ato mund të shihen formalisht si kur kanë një grup acil të lidhë me një atom hidrogeni ose me një zëvendësues alkel. Në derivatet acideve karboksilike, grupi acil gjithmonë është i lidhur me oksigen, klor apo me një atom azoti.